dua ta falenderoj dhe publikisht sekretarin e shtetit për çka në mënyrë të përsëritur kemi thënë në gjitha kontaktet me miqtë amerikan dhe çka e përsërita dhe në takimin që patëm për mbështetjen e pazëvendësueshme për transformimin e Shqipërisë nga një vend që nuk ka patur kur drejtësi dhe ku kultura e pandryshueshmërisë ishte standardi që i bënte qytetarët e këtij vendi qysh kanë krijuar shtetin shqiptar të besonin se asnjëherë në Shqipëri nuk do të ishte e mundur që ligji të ishte i barabartë për gjithë dhe që askush mos ishte mbi ligji, duke na mundësuar që sot ne të shohim se jo. Edhe në Shqipëri, si në çdo vend ambicioz për fëmijët e vet, është e mundur që njerëz me pushtet, të lidhur edhe me pushtetin ekzistues ekzekutiv, të thiren për dhënë llogari përpara ligjit, për shkeljet ligjit. Kjo është diçka peshën dhe vlerën e cilës Shqipëria do të mund ta konceptoi të tërën shumë vite më pas. Por një gjë ne e dim që sot, kur nisëm përpjekjen për reformën drejtësi dhe morëm mbështetjen nga aleatët tanë, të gjitha anketimet dhe pyetjet lidhur me këtë reformë që i bëshin publikut, gjenin një mbështetje masive, pavarësisht përkatësive politike dhe përtej polarizimit tradicional politik. Të majtë dhe të djathtë, të interesuar apo jo për partitë, e mbështesnin reformën drejtësi.